Faleminderit. Akoma nuk më kanë dalë emocionet e këtyre dy ditëve të jashtëzakonshme. Mirënjohësme. Të dy ditëve ku Shkodra foli, ku qytetarët e Shkodrës folën, ku Shkodra vendosi të jetë pro zhvillimit, pro ndryshimit. Është një satisfaksion i madh. Mbasi muaj fushate, ose pak më shumë, kur ne shprehem, folëm për projektet, diskutuam me të gjithë se si të bëhet një Shkodër më e mirë, qytetarët e Shkodrës na besuan. Ata na besuan dhe të japin një besim të madh, është një detyrim jashtëzakonshëm që unë jam shumë mirënjohës. Jam shumë mirënjohës Shkodrës për besimin. Besimi është një nga gjërat më të shtrenjta që jepet dhe për cilën është një punë e madhe për ta kthyer dhe për ta justifikuar. Detyra ime fillon këtu. Besimin e tyre për ta kthyer në punë, që ditën e nesërme të marrjes bashkisë, të fillimit punës në bashki. Por desha thoja diçka tjetër. Besimi i tyre në fakt është dhe një obligim i yni për të punuar për secilin qytetar të Shkodrës, për të shërbyer me përulësi çdo kujt që na ka votuar, po dhe nëse nuk na ka votuar, që është pavarësisht ngjyrës dhe pavarësisht politikës. Ne do të jemi në shërbim të çdo shkodrani, shkodraneje me të më të mirën tonë. Jam shumë i lumtur të them që edhe i gëzuar që ne patim fushatë të shkëlqyer në Shkodër. Kemi pasi fushatë të qetë,